Gendon Hotel in Margioka, Nagalipoli. Ni hotel waktu eseri na perdarim asli suar bete na kalu. Ni hotel mi aft mayor ibu ko ipas tar kepla santo jefa kusta tor pusin tarahatsu. Pamien ekanga deti. Sis ada ye ye ne duke par in sisi men. Yang duke par nga balkoni hotel ya. Дата шинан не за 5 густ, дими и не за 1. Кога шо ме буку, ме дио температурат дику 33 град. Shëques të dashur, gjendëm në plazhin e Velipojës, i cili është gjatë afro 12 km dhe është një plazh mjaft i bukur, i cekët. Si që e shifni edhe vetë, gjendëm larg bregut të detit, afro 100 metra dhe deti enda është i cekët. Është i pastërt, ja pra shifet edhe fundi i ujtë. Në këtë kohë të stinës është edhe mjaft i ngrohtë, prandaj edhe njerëzit e preferojnë në orët e mbrëmjes. Ja pra edhe dukat. Është një plazh që e preferojnë shumë familjar me fëmijë të vegjël. Ka një natyrë fantastike. Që e larkë shifën disa kodrina dhe rruga e cila të qënë drejtë shëndjenit. Përëndimi i djelit në plazhën e Velipojës. Një pamje e mrekullueshme. Thank you.
Wow.